Shqipëri apo jashtë? Shqipëri. Pse s'ka nxjerrë në këngë para? Stresin nxorë muzikë sot. Po. Fort ishte. S'po dolën, s'po dolën, o kuza. Na myti, mos kam një shok kështu më Më latë. nerova, më, po qoja në njonit live, më, se s'luhet kështu, po. Me rëp shtëpi, s'kam më një shok. Po sharop degenerova, po. Toni edhe Tini, dy shok ngushtë. Është e fortë. Fix Toni. terror, terror. Shka mi dhonë më dhe muhabet, e të kuptu që tash një muhabetin. Pa i dulla, nga bëhet ai dulla? Po nuk e di më vllai nga bonë burr, se nuk rrijon e të i thirr të fol non stop me djem ku je o burr. Që tali, ja. Hajde të Ma më. budallë je. Hajde çuna, bashkë, krejt bashkë. Nuk të dytë aty o burr. Ai ka Hajde. për lulë. Silve, na merr i lojët. Kush më ta marrë një lojë? Silvia. Cili Silvio? Njëni më vaj, është i qonë që gjuhë. Unë s'ishte te Silvio në kom pas moderator të parë. Në TikTokin e parë. Atëherë kur të sakatojsh, as që jam të sakatu tash, se nuk është ndonjë gjë. Ecën e tresh, mytë e Nuk ja është Silvia. të shka me myt me në tash. me. Shka me myt, ma ka me myt herë të. Hajde çuna. A kena më nej shok, o bablokar. O Nel, shok, e, sa dush, po, lidhi dush. shivën, ta lidhi shivën. Ta lidhi Kujdes, shivën, kujdes, djem, kujdes, kujdes, se s'durohet. ta lidhi shivën, her tresh. Po në to, po s'diskutohet më, s'diskutohet edhe. O Pablo, na merri lojme, o Pablo. Aman me se na masakroj rëpë. Shka më po. A pi në i barë, valla. Kush une? Zini. Ja. Asnjëri se ti, unë s'jam të pi më. Më kanë ardhur informacione që ka pi i ditë. Po, a, I ditë në një hotel. ja, nëse ka pi, ka me qortu. Ka, Ka ardhur info sakt. ja thonë ja dy llave, nëse ka pi, Info nga mrena grupit. unë nuk i foli më. Ja, Se kena në i shokër. o, tha shok kipës nuk gjujnë. Me grip, e? Hajde çun, hajde, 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 hajde. A fusim një dy tjerë. Ha? A fusim një dy tjerë. Ja, be. A lozim parfuma pra. Lozim parfuma, po. Ti shkon kesh, jo okej, o burr, po me tjetër kanë s'po du me hinja. Po ku është ai kesh? Kom thonë, vesh me ty jam të hi, me keshin më me hi. Ne të çojmë një kesh mami. Ej, sa vjeç mendon se do ta lejë Noizi muzikën? Wallahi, se di. o. Tani për tani e s'bëhet llaf, a? E dina ja, be tani për tani ma i fort jo, ala, ky thot me lënë, qysh me lënë, dhe. Qysh me lënë? Qysh, qa me bo unë mas ne? Qa me bërë, vik? Jo, është se ti ke me pas punë DJ me këngë të Noizy, ti ke me Po marrë. jo, ma se në qatë moment që ta lënë Noizy, jo, ta sunë si a qi nonën kërka me shku. Ti ja budalli ja, po e din ti që Për për mi mi lënë se ti e ke zanat më vaj, unë s'kam me po, lënë ti për këtë mi punë kurrë. për mi 1400 fluturime, o shok, e të kuptua, po nuk. Da, ku unë kurrë s'kam Po me lënë ti durohet këtë mo. punë ta Ti marrin. mos e le ti tokun, unë muzikën kam e lënë valla, në qatë moment që ta lej Aroni, unë Po kur mund ta s'tum ja lejaj? pa diskotekën syt mo. Kur mund ta lejaj? Pa i, qysha të shku mua beti, problem o njerë me lanë, valla. Qa thuare? Pa shat mallin, do të po s'ki jo burrë, non stop ashtu është top o vlla. Top, Po stop, top, me rob shtëpia. Si ka mundësi më dha, e ka majt kaq Top shumë. form. Ë? Se Cristiano Ronaldo është më vdekshin e rob. Ka ditë më, ka ditë, ka ditë. Se Cristiano Ronaldo. Ka ditë o bro. Jo dhe ka ditë po edhe është këngëtar i mirë po. Po normal do të me ditë me knu. Ka ditë, që kjo i bje ka ditë o vlla. Kur din, a e kupton. A qiten parfuma? Jo më loj normal. S'na erdhi ai e burr. Çka ka ai? Cent Cent man. man. Janë gjithë më ditën e cent man. Të këta thrasin e herë Noizy o cent man. Ama më thuj Noizy në herë ta thrasi o cent man, ti i ki troni o vlla. Thot po ky nga e kam mësu. Amon, a do i thush në herë Noizit që ta thrasi? Cent man. Qa po do? Ja gjeti, ja gjeti këtë. S'muj ke me duru kur i thoj kështu. O, i ikte të papanaj të thonë, dia që nuk e do të. S'po e shoh sot, si ka mundësi mos të vijaj. O vlla, sa do më, ku do jetë Nozi për vitri, i fton? Të qinku. Të qinko, a? Po ti ku do jesh për vitri? Librazhd. Po për një me po të pys. Po jo, se di, unë s'knoj më vllai. Po arrin në shtëpi. Po jo më vllai, kam për... Tani e kam bo plan me zanë i vend, njërë me nejt. Ose mund t'iki jashtë, nuk e di, qof qa do bëj me atë Robin tim. O kuzi Liverpool, ma meri loj o kuz, terrorizoj është të djalin. rëp. Kanë ardhur çunat e Liverpoolit. rëp. Kuzi. A jeni gati, thot kuzi. rëp. Jep, jo kuz. Gati jena, ma. Ajde, çuna. Shkodra, respekt. Ajde, ajde, ajde. Ah, Sa... Sa koncerte ka pas verë, ka pas pa fona, po. Koncerte sa dush. Jo, po se e ka shpjeguar më bene. E ka shpjeguar dy tre herë. Koncertin e Rahovecit, a? A e pe? A e pe autorin Labin, o mërën.